Emër të shumë kolegëve t'ju shprehja vlerësimet më të mira për punën e paqme të policisë shtetit, edhe në mirë administrimin e situatave përsëritura tashmë, si kjo e sotmja në hyrje të kuvendit, ku një grup politikan është korruptuar në përpjekje për të vijuar punën intensive të tyre për blokimin e rrugës europiane të Shqipërisë, në bashkëpunim edhe me element kriminal, sulmojnë punojësit e policisë shtetit, dhe mendoj që jemi në momentin e duhur për të ashpërsuar politikën penale, ligjet tona për kundrejt kujdo që guxon të godasi policinë e shtetit. Vetingu. Nuk u të rrohem nga vetingu në drejtësi, nuk të rrihemi nga vetingu në polici, por do të bëjmë realitet edhe vetingun politik. Nuk është e rastishme që në 16 shkurt të organizoj protest edhe në Tiran, edhe në Podgoricë, edhe në Beograd. Nuk është e rastishme që edhe në 16 mars të kishte protest edhe në Podgoricë, edhe në Beograd, edhe në Tiran. Ma dje edhe formën e protestës tashmë po e spostojmë si pas formës protestës atje, nuk do të bëjmë 13 prill ditën, por do të bëjmë natën. Ashtu si që janë porositë, për të zhvilluar dhe atë. Lulzim Basha është një huligan i cili merë guximin të godas kundër punojësve të policisë shtetit.